Telebingo. E curani galacci fiton macchina. Bravo! Bravo! Che fituar ultimi in Dubai, chief. Telebingo. Mi metta a Tirana, fiton Rogan Telebingo, 2 vjet nga 10 milioni. Telebingo. 100 seconda në shpar. 1 milion dhe një laptop me touchscreen. 1 milion e 250 mijë lekë dhe një PlayStation. 1 milion dhe një smartphone dhe abonim një vjeçar për ty. Bingo! 61 milion e 25.500.